rri as urt, unë marr dhe iki për në Amerikë. Oh, nga Londra? Po. Po si, në Amerikë si ike? Se s'është aq kollaj të ikësh. Me avion. Presim biletat edhe ikim në Amerikë. Po bilet, vizë? Me dokument të rremë. Marrim, marrim avionin nga Londra, ishte nisej nga Heathrow për në Amsterdam, bënte atë atje, me thënë pa zbritur. Pastaj në Meksik, në Meksik ndenjëm dy, dy ditë. Në Meksik? Urdhro? Në Meksik shkove pastaj? Po, në Meksiko, në Meksiko City. Një sekond, prit një sekond, se më, më trashe, tani në hënë do ikësh. Ça kërkoje, Maksi, ça kërkoje? Vetëm ecje, ça kërkoje ti? Personi që unë isha i shoqëruar jetonte në Amerikë, në, në, në Kalifornia, Kaliforni, mm -hmm. në San Diego, Se si na u mbush mendja në tym kështu. Hajde se do na presi me buqeta, me lule, me tapete të kuq. E pse të thashë, e kupton? Ëndrra në sirtar. Nuk të pret njeri edhe sikur të, e kupton, mund të udhëzoj për dy gjëra, po jo se nuk të mban njeri në krah, Ali Beç. Mirë, po si i thonë asaj, kur të vinë mend s'i hanë as qentë. E kishe bërë rrugën ndërkohë ti. Ne e kishim bërë rrugën ndërkohë dhe më rrim dy ditë atje, pastaj ikim San Diego. Personi që jetonte në San Diego uh mhm. -huh. ishte kthyer në Shqipëri për probleme familjare. Uh mhm. -huh. Në në Itali nuk mbaj mend mirë. Uh -huh. uh, nga San Diego ne rrim një javë atje në në këto hostelet jo shumë të shtrenjtë me ato lekë që kishim. Ë detyrohemi të venim të, të regjistrohemi atje, mundohemi të regjistrohemi, vemi mbaj mend si sot ka qenë në një zyrë avokatësh në qendër San Diego. Ë japim nga 50 dollar për të mbushur formularin, edhe Zonja kur e merr vesh që ne ishim from Albania, o tha nuk bëhet kjo. Pse i themi? Shqipëria është shumë mirë tha. Qysh shumë mirë. I për ju s'ka azil. Paguam dhe ato 50 dollar, edhe ngelëm ne si Si, nuk e di. Do me thënë, ike nga Londra ku t'i jepnin lek që t'i jetoje në javë dhe shkove në Amerikë që t'i merrnin lekët. Bravo, e, po në Amerikë e diti, pa, pas, Rudina, ju e dini, në Amerikë është, edhe në San Diego, për mua, e jeta shumë e shtrenjtë. Ike pastaj, u ktheve prap ku? Nga San Diego, uh mhm. -huh. Marrim urbanin, autobuzin, edhe ikim drejtim Chicago sepse na kishin thënë që në Chicago ka shumë vende pune, ka shumë kërkesë për punëtorë. Mhm. Në Chicago kam qenë në Greek Town, atje ku ndahej Greek Town edhe Italian Town, në qendër të Chicagos. Mhm. Një muaj e gjysmë atje dhe punoja në një ë ishte mekanik nga Greqia ishte. Pa, le, pa letra, pa dokumenta, pa gjë. Pa gjë, ne u detyruam, jo u detyruam, ne vajtëm në qendër, të ishte një qendër që na dikush na udhëzoi, nuk mbaj mend, mhm. atje Ne sa vajtëm ajo u mbyll, tha na vjen keq, po ishin nuk e di koinçidoi që ishte me pushime, nuk e di që ishin ditë pushimesh, ditë festash. Dhe gjënë e parë që bëm, direkt filluam të kërkonim punë. Atje kishte restorant dhe bare, më se thashë, e kupton? Qëlloi, kishte, kemi njohur, kam njohur dhe çam të Greqisë. Ah, çam të Greqisë që jetonin atje, po që e tregonin. Çam të Greqisë që jetonin atje, grek të Greqisë, kam njohur. Një muaj e gjysmë ndenja atje. Në Chicago. Pastaj? Pastaj unë kisha hallën e babait, korçare. Emigruar në Amerikë në vitin 1940. Babai im ka lindur në shtator të 41-shit, kurse fëmijët e hallës të babait kanë lindur, i pari ka lindur 2-3 muaj para tij, po unë nuk i dija këto, kupton? Ka pasë gjyshi im në anë e babait flas, E gjete, e gjete hallën, shkove te halla e babait, e gjete? Unë kontaktova me baban mhm. nga Chicago, në San Diego, Chicago, diçka e mhm. tillë për për të marrë adresën, numër telefoni që ata e kishin dhe marr urbanin, aty për aty, m'u duk si surprizë, nuk e di, kthehem, marr urbanin nga nga Chicago për New York, zbres në New York, në qendër, nga aty te qendra e madhe, marr urbanin dhe u vete atyre në Waterbury, një orë udhëtim nga qendra e New Yorkut. Të pritën ata apo thanë edhe ky na duhej tani? Unë isha i pari, i pari që takoja kushërinjtë e parë të babait, ata janë tre vëllezër dhe një motër. Mhm. Gjeta hallën e babait tim, Ramadanit, që e përshëndes shumë dhe e kam shumë për zemër. Ëm Duke gjatë udhëtimit në me urban, me autobus nga New Yorku për në Waterbury, ë futem në kontakt me një vajzë dhe e pyes. Ajo më udhëzon, më thonë shqiptar, po, po, me aq pak sa dija. Sa zbres në autobusin, më thotë, hajde më thotë mua se do të çoj te këta shqiptarët që kanë një supermerkato. Ata ishin nga Struga e Maqedonisë, dy vëllezër, dhe kishin supermerkaton përballë me stacionin e autobusëve në Waterbury. Futem tek ata me këtë vajzën që më shoqëronte, E thot, tu, këtu puna, ky djali kërkon këta person, këtë person, këta persona, nuk e, nuk e di nëse i njihni apo jo. Ai u shtang, tha, si nuk i njohim ne këta? Biles më ofruan dhe punë. Direkt, nuk ka problem, tha, punë sa duash, tha, për të fjetur këtu lart. Je, janë rregull. Mirë, po më e bukura do vinte pastaj, sepse unë isha 21 vjeç. E mbaj mend që kontaktet që ka pasur gjyshi i nisnin në, në një lek në, një atë, në ato kohë. Gjyshi ka vdekur 74 vjeç, unë isha 8 vjeç kur ka vdekur gjyshi. Hamiti. Edhe ai ka qenë emigrant në Argjentinë në vitet 30. E, po ti e paske, e paske në gen emigrimin. Ndoshta, ndoshta është në gjak. E, një vëlla ka pasur në gjyshi, një e ka pasur në Australi, edhe një vëlla tjetër në një Amerikë. Për plus motra. Po. Tani më trego me pak fjalë nga Amerika si ike prap në Londër, këtë dua të di unë, dhe pastaj si e varite në Itali. Dina, Rudina, ë te shpia e hallës time, personi në fjalë, djali i madh, Edi, ishte gjeneral. Po gjeneral me plot gojën e fjalës, jo gjeneral kot. Po unë s'dija gjë. Mm -hmm. E kupton? E, e bashkëshorten e ka irlandeze. Djali i madh, i dyti e ka në në Çekia. Kurse i treti që ka ardhur në Shqipëri kur ne ishim në Kastoria, në Kostur, Mavrohor, dhe nuk na u dha mundësia se le që s'kishim kontakt atëherë telefonike, domethënë nuk nuk ishim, nuk jemi si ne sot që tjetër gjë. Për 10 sekonda lidhemi me me hënën. Ky ishte i fundit dhe këta ishin të gjithë vinin nga një familje shumë me pozitë të lartë. Mhm. Po mirë, pse nuk ndënje atje? Pse nuk ndënje atje atëherë? Ai më tha mua, në qoftë se marrin vesh që ti je këtu dhe unë të... Ah, sepse ishe i paligjshëm. E, po. Ne të ja, ku kishin ata problem të më mbanin, të më gjenin mua punë, flasim për gjeneral. Mhm. Po s'të mbanin dot se kishin frikë të gënjenin shtetin amerikan. Ai më tha mua kaq, Dëgjo, Maksim, tha. Në qoftë se marrin vesh që unë strehoj ty, mua më hedhin pranga. Me pak fjalë, ike që atje, të përzunë. Nuk mund të, që, që, të, që të them më përzunë është fjalë e rëndë. Fyej edhe ata. E drejtë, po. Fyej ata. Mhm. Ata brenda rregullave. Sepse unë isha jashtë rregullave. Si u ktheve?